Përshëndet, jam mirë se erdhët në kanalin tim. Videoja që do bëj sot është një video e shumë pritur nga unë, pasi kam një muaj që e pres këtë pak. Është koleksioni i Desit dhe i Kate-it. Nëse për ju që nuk e dini, jam një fan shumë e madhe dhe ajo është një ndër youtuberat që më ka inspiruar që ta hap kanalin tim në YouTube. Sigurisht nuk kam mundur që të marr të gjithë koleksionin dhe kjo jo sepse nuk doja, por sepse më kanë ardhur produktet më kanë ardhur në pako të ndryshme dhe një pjesë tjetër e koleksionit nuk më ka ardhur akoma. Kështu që do bëj një review vetëm me këtë pjesën e koleksionit që kam. Dhe për produktet e tjera që do të vinë, normalisht që do të gjeni mendimin tim edhe luket e mia në Instagramin tim. Pa humbur kohë do të hap pakon. I kam futur të gjitha te kjo pakoja, dhe pse më erdhen me dy pako, sepse nuk doja që të humnin kohë, është i njëjti paketim. Te pakoja hapet kështu, vjen me një ngjyrë nude të preferuarën time. Dhe brenda pakos gjendet një kartolin që janë dy luke të ndryshme të Desit dhe Kate-it. Sa të bukura që janë. Sigurisht nuk kam duruar dhe i kam hapur pakon. Vini të mbështeja shumë me këtë letën dhe gjithashtu me këtë plasmasin me flucka, që unë tani do fiksojmë edhe do të shpejtë gjitha. Atëherë produkte që më kanë ardhur janë këto këtu. E di janë paketuara shumë bukur, do kalojmë tek produktet një nga një. Dhe gjithashtu në fund do mundohemi të rikrijojmë lukun e Desit dhe Kate-it, sepse është i njëjti luk. Kam përshtypjen se do përdor këtë buskushin nude. Gjithashtu edhe këtë buskushit e tjera do t'i provojmë të gjitha. Atë pakoja e parë është paleta. Paleta vjen me 4 ngjyra, 4 emrat e mirëve të tyre. Pra qenushëve të tyre. Si përshkruhet firma e Luster Luxe dhe Desi Perkins. Luster Luxe është Katie, ka qënë në YouTube, nuk e di ashtë akoma, më duke se ka emrin Katie tani. Vjen e paketuar. Vjen e paketuar shumë bukur me këtë copën me shkëlqim, që me sa kam parë tek vlogu i tyre, e kanë zbuluar nga një kapeli që kanë parë në një qendër tregtare. Kur e hap pakon, ke 4 ngjyrat, 2 për të cilave ata sugjerojnë që të përdoren të lagura. Jo sepse nuk kam pigment, por kem formulat të tila që sugjerojnë të përdoren të lagura. Gjithsesi, besoj se edhe të thata do jenë shumë të mira. Vjen edhe me një pasqyrë normale, sa për të zënë të gjithë pjesën e syrit. Mbrapa janë të shkruara emrat e secilës. Në pakon tjetër kemi highlighterin. Highlighteri që ka ardhur në këto dy pako është highlighteri Mirame. Highlighteri Mirame është më i jetë nga dy highlighterat. Paketimi është i njëjtë, edhe brenda është njësoj, pra vjen me këtë paketimin e bukur me shkëlqim, me copëzën me shkëlqim. Brenda është highlighteri dhe një pasqyrë normale. Besoj se është një masë e mirë e pasqyrës, pasi mund ta marrim edhe me vete dhe nuk do na zë shumë vend. Gjithashtu paketimi është shumë i lehtë. Okej, tani vjen pjesa më e bukur për mua, që janë buskuqet. Buskuqi i parë quhet No Shade. Pakoja vjen me shkrimin No Shade sipër, që është emri i produktit. Anash ka firmën e Luster Luxe dhe Desi Perkins dhe në një nga anët është gjithashtu e shkruajtur Dose of Colors. Këto produkte janë cruelty free, gluten free, paraben free dhe vegan. Buskuqi tjetër është More Creamer Please. Buskuqi tjetër dhe i fundit që më ka ardhur në këtë pako është Hot Fire. Është një buskuq mat. Vjen me të njëjtin paketim si edhe dy buskuqet e tjerë, po ndryshimi me dy buskuqet e tjerë është që është një liquid lipstick. Është një portokalli shumë ndezur. Nëse keni parë videot e verës tek Kokomet dhe gjithashtu te kanali im, portokallia e ndezur është e preferuara ime. Gjithashtu, besoj se e kuptoni si quhet Hot Fire. Pa humbur kohë do filloj me aplikimin e produkteve. Në fillim do krijoj bronzin tek syt, që nuk do e krijoj me paletën e Desit sepse nuk kanë ngjyra matë, dhe do vi përsëri që të aplikojmë produktin e paletës. Tani që aplikova tonet matë në sy, jam gati që të fillojmë me paletën. Me sa kam parë tek fotot që kanë nxjerrë në rrjetet sociale, si fillim kanë përdorur Nolin. Unë do shikoj tek letra që vinte bashkë me paletën, se cili produkt duhet përdorur i lagur dhe cili jo.
Dy tonet e siveve që duhet përdorur të lagura janë Suz dhe Harpun, kështu që Nolli nuk është një nga ato. Do e aplikoj me gisht në fillim dhe më pas mund të fillojmë ta sfumojmë me një furçë sfumuese. Po ju afroj pak. Për Nollin do të larg pak gishtin me Fix Plus. Shumë pak. Dhe të aplikoj vetëm në këtë zonën këtu. Okej, kishte shumë pigment. Okej, dhe të reguloj me një furç. Nolli kishte pak produkt që mund të binte poshtë. Do të vendos pak çerpikët dhe do të kthehem përsëri për produktet e tjera. Tani është momenti që të aplikojmë highlighterin. E di, me ti po preset e unë. Highlighteri që do të aplikojmë sot është highlight i Mirame. Është pak më i errët, po kam përshtypjen se do jetë okay për ngjyrën e fytyrës që kam tani. Është ky highlighteri këtu. Mora shumë pak produkt. Për një person që vdes për highlighter, kjo është super highlighter. Se shikoni ndryshimin. Nuk ka copë za xixash, është e gjitha e një trajtshme, gjë që unë e pëlqej shumë. Kini parasysh që në furç unë nuk hodha as Fix Plus për ta theksuar edhe më shumë dhe as ndonjë produkt tjetër, as ujë. Shtjesh produkti vetë që aplikohet kaq mirë. Jam një fanse shumë e madhe e këtij highlighteri. Me që është nudi më i hapur, do fillojmë me No Shade. Ky është No Shade, sigurisht është totalisht nude. Është një formulë matë. Kam përshtypjen se me një lap sponge do duket edhe më bukur. Si formulë më pëlqen shumë, është shumë e lehtë në buzë, dhe pse buzët e mia për momentin janë pak të thata edhe të qara, prapse prap nuk i tregon ato pjesët e thata të buzës time. Buzëkuqi tjetër quhet More Creamer Please. Nga të dy buzëkuqet, ky është i preferuar im. Ka diçka që më ngjyrë që më bën ta pëlqej shumë. Kam përshtypjen se ka tone ngjyrë ulliri. Formula është e njëjtë, është shumë e lehtë në buzë, nuk i tregon ato pjesët e thata të buzës. Më pëlqen shumë edhe kjo. Buzëkuqi i fundit që do të përdorim është buzëkuqi Hot Fire, kam përshtypjen se sigurisht që do të preferoj. O, zot, sa e pigmentuar edhe sa portokalli është. Sa do që kjo është një nga gjyrat e mia të preferuar, pra kisha pak vështirësi në aplikimin e buzëkuqit, pasi nuk po përhape një trajtësisht, kishte disa vënde që ishin pak më të zbeta se në disa vëndet të tjera, gjë që nuk më ndodh me produktet e tjera të Dose of Colors. Gjithsesi, ngjyra është super, konsistenca është super si gjithmonë. Është një ndër ngjyrat e mia të preferuara. Nuk është kaq neon sa që duket në kamera, nuk e di pse del kështu në kamera. Kjo ishte review e produkteve të bashkëpunimit Dose of Colors me Katen dhe Desin. Shpresoj që t'i ketë pëlqyer dhe t'i ketë ndihmuar në zgjedhjen e produkteve, se më besoni ja vlen që të bleni një nga këto produkte, të paktën një nga këto produkte. Për kozjatën e produkteve do shkruaj në kutinë më poshtë, që nëse ju intereson të dini se sa kanë zgjatur secili nga produktet, shikoni në kutinë poshtë. Shihemi në videon tjetër, mirupafshim!